Zonja Aqka, vetëm lutem përmbajuni nenit 49 të rregullores për procedurë, nëse keni fjalën për procedurë. Mos bëjmë komente në emër të procedurës. Faleminderit zonja kryetare, që ma kujtuat mua të paktën, ë. U kujtuat tek unë për të kujtuar nenet. Jo, është një gjë që ka të bëjë me procedurën. Për komisionin e posaçëm. Ju s'po e lexoj se është shumë i gjatë i kamufluar. Shqetësimi që kam ditur, që kam ngritur edhe në konferencën e kryetare, ka lidhje me nxitimin me cilën e sillni këtë komision dhe nuk ka lidhje fare me objektin, sepse në fakt ka një diferencë prej 4 vitesh nga shqetësimi europian me shqetësimin e këtij parlamenti, kështu që nuk është fare justifikuar. Ndaj e bazuar nga CV-ja e dyshim që ka maturanca juaj, unë e shikoj një komision shumë hipokrit dhe nuk do t'jap asnjë produkt. I produkti vetëm që mund t'jap është të kërcënoj median e lirë në Shqipëri në një vit shumë të rëndësishëm zgjedhor. Dhe ndodh pikërisht kur në të gdhir vjen një raport i Freedom House ku e rendit Shqipërinë në nota shumë të ulta. Këto janë komente, zonja Aqa, do ju lutem prapë t'ju përmend nenin 49. Është për komisionin parlamentar që më toni të ngrini, kështu që më zgjatemi me komente. Pa raport, i pashoqëruar me raport, ku është dezinformimi, në cilat media dhe në çfarë niveli. As keni sjell shqetësimin e organizatave përgjegjëse, të gazetarëve dhe të gjithë aktorëve që janë të shqetësuar për çështjen e dezinformimit. Dhe keni akoma një ligj për shpifjen, cilin se keni fshirë nga databazi i Kuvendit të Shqipërisë. Dhe keni përvojën e dy komisioneve parlamentare të dështuara në mënyrë të tubshme në këtë parlament. Ai i reformës territoriale dhe ai i reformës zgjedhore. Të dyja janë dështuar enkas që të shkonin një produkt minor që do të jetë në dëm të opozitës dhe në dëm të zgjedhjeve të ardhshme. Të tjera do t'i them kur të vi rralla. Faleminderit.